atmosfera e arzakonshme mbizotroi për dy ditë radhazi në Suharekë, fal muzikës së aktiviteteve të tjera në kuadër të Karnavali i Golden Eagle. Disa nga emrat më të njohur të muzikës tonë u ngjitën në skenë, krahas shumë grupeve të karnevaleve prej vendeve të ndryshme të botës. Nata e dytë nisi me disa performanca solo të këngëtarëve të rinj. Më pas u ngjitën grupe karnevalesh nga Brazili, Spanja e vendet e tjera. Pas tyre, momenti ishte i Nora Istrefit. Ditë më parë për folës e Nora Istrefi dhe Melinda, që së bashku kanë të realizuar një këngë, kishin pasur një përleshje fizike në njën nga qendrat e fitnesit në Prishtinë. Nora e befasoi publikun pikërisht duke kënduar këngën Ai Caramba. Ishte ky një mesazh nga Nora që nuk i intereson asgjë, apo ka kaluar gjithçka mes tyre, kjo mbetet të shihet. Më shku mirë, projekti i rojës shku me gjastu, në shëndet mirë, qaqë, po pratë shumë. A kime këndu me erën sonte apo vetëm? A, ta shohen. Skena undez edhe nga dy prej hip-hop artistëve më të dashur, MC Kresha dhe Lyrical Sun, që të dy njën për performancat live e bashkë me ta këndoj edhe publiku. Mirë Roma. Qysh po kalon Suharek? Mirë, që sa erra. Që sa erra. Kalon sa kënisë. Sa hite pret me kënu sonte? Se di, po di qysh me thonë hite. Ma mirë me thonë kongë të mira që i dojnë njerës dhe i kënojnë bashkë me neve. Okej, di qka trej këtë vetë, a ke vendos me në shumë bombën aloha, pi pret tjertë njerë. The bomb has been planted. Kalon mirë sonte. Kina mjellë, kina mjellë farat. Kalim dherit shumë. E fundit ishte era i Strefi, drejtën nga vetura në skenë. Baby, Idiot e Tadu ishin disa nga hitet që ajo i këndoj.